Aktivitetet dyditore të bashkisë së Shkodrës për ditën ndërkombëtare të muzeumeve u bashkuar dhe Drejtoria Rajonale e Trashëgimisë Kulturore me qendër në Shkodër. Ajo ka organizuar veprimtari të shumta në Kalajën Rozafa, duke cilësuar këtë Kalaja Mrekullive. Tematika e këtij viti është muzet, edukimi dhe kërkimi shkencor, ku jo vetëm thjesht edukimi përmes kulturës dhe nxitja apo promovimi I vlerave trashëgimisë kulturore tek të vegjlit është me rëndësi këtë ditë, por gjithashtu edhe pjesa e kërkimit shkencor dhe qasja e inovacionit dhe e traditës. Në Kalan Rozafa, duke qenë se është një muze I hapur në natyrë, ne po organizojmë një sër aktivitetesh me disa target group grupe, ku jemi në bashkëpunim me shkollat të qytetit në takime, biseda, të cilat të ndërthurin trashëgimin, historinë e Kalas, duke e quajtur kështu Kalaja e Mrekullive. Ndërsa veterani arkeologjisë ishte I ftuar të fliste për anëzënësve të shkollave, mbi historinë 1000 vjeçare të Kalas Rozafa dhe etapa që ka kaluar prej më shumë se 2000 vitesh për të mbërritur në ditët e sotme. Po, për para se të bashin Kala, ato kanë kënë Akropole, Akropole dhe më thanë pjesa e siprme e një qytetit të periudës greko-romake, edhe Shkodra ka pas Akropolin vetë që se është themelu. Dhe ju dini, Shkodra themelu rrëth shekullit 4, gjysme se shekullit 4 para Krishtit. Në këtë ko, nërtojë qyteti rrëth Kalas poshtë, kurse Kalaja, pra Akropoli si që e datë ko, ishte I përbamë me mure rrëthuse, si kurse I shofim disa trakte të veçanta edhe sot me gurë të mlej ciklopik quhene, që janë gurë të mlej shkëmbi të marën nga mali, pa lidhje laqi gëlqerje, por të vendosën atë pufitën e mirë, duke qenë edhe shumë masiv, ato kanë qenë edhe mure gjane edhe kanë shërby për të rrëthue në rrës rrezicesh popullsin e qytetit të lagjeve që banonin poshtë. Para qyteti antik I Shkodrës, qoftë I periudës greko, qoftë periudës më vonë helenistike, qoftë saj romake, deri në shekullin 4-5, deri në mesjetin e hershme, ka kënë shtri poshtë. Kurse, vetë Kalaja ka pas këtë akropolin, që janë muret rrëthuse, po kanë pas edhe tempoj, kanë pas edhe ndërtesa publike të asaj kohë. Krahas qindra nxënësve të shkollave nga disa qytete të Shqipërisë, aktivitetet e planifikuara në Rozafa, Kalanë Mrekullive, u ndoqën dhe nga shumë turistë huaj.